E kam përritua. Si? A patët frikë, a patët shqetësim, a patët frikë për jetën tuaj? Frikë jo, nuk pata frikë, por isha shumë i hideruar, shumë i mërzitur, për faktin se isha largë grigjësime, largë popullim është këtu, në Shqipëri, me diocezën time, dhe është për këtë arsye që isha shumë i mërzitur, po kur isha në këtë periudë shumë interesant, shumë i bukur para Krishtlindjes. Frika që kisha ishte pikërisht kjo që mos të kremtoj Krishtlindjen largë grigjësime, largë diocezës. Im Zot, vetëm kjo ishte frika. E kuptoj shumë mirë. Jurë gëzuar Krishtlindjet, keni mesaj për besimtarët tuaj që ndoshta nuk kanë arritur do të jenë në kishë sot në kohën e dur, si shtash ata që nuk patën mundësit të vinë atje, ne po ju japim mundësi në përmjet ju është të marrin një bekim, një mesaj. Shumë pa tjetër, po se pari se Krishtlindja është fest gëzimi, dhe kërkojmë gëzimin si besimtarë, në thjeshtësin e një foshnjeje të brisht, të thjesht. Jezusi është burimi i gëzimit tonë, por edhe që nuk kemi të drejt gëzimin tonë të mbajt për vetën tonë. Jemi të detiruar si besimtarë, të ndajmë gëzimin tonë me të tjeret. E njëjtë kanë kënduar në shpellen ku ishte Jezusi, sa po lindur, por pastaj kanë shkuar për të treguar këtë mesaj të bukur, edhe barive, edhe ne pra gëzimin ton të ndajme të tjere, me të varfrit, me persona që jetojnë vetem, një qifti moshuar për shembul, që jetojnë vetem. Në fakt, kjo ka qenë viti një vetëmijet madhe, ndaj kjo është një mesaj shumë i rëndësishëm. Realisht, 2020 ka qenë viti një vetëmijet madhe, ka patur njërës si kanë humbur jetën në vetëmit plotë, përshka këtë pandemizë, pa mundësis për t'i patur njërzit afer. Kështu që bashkojemi të gjithë me mesajin tuaj, më zotë frendo, ju falenderoj shumë për të, realisht. Të ndajmë të ashurin, mos të mbajmë për vete. Falimderit dhe natë në mirë, gëzuar Krishtlindjet, ju dhe gjithë besimtarve katolikë. Falimderit e gëzuar Krishtlindjet. Gëzuar, falimderit shumë, natë në mirë.